Dëmtimi i tarracës dhe i fasadës dhe një pallet peskatësh në lagjen Vasil Shantor në Shkodër ka vënë në alarm banorët. Amortizimi ndër vite për shkak të lagështirës ka bërë që soleta tarracës të dëmtohet çdo ditë nga pak, duke rrezikuar shembjen. I ndërtuar rreth viteve 80, ky pallet çdo ditë po humb qëndrueshmërinë. Banorët shprehen të shqetësuar për rrezikun që ju kanoset. Ato ngrejnë alarmin për situatën kritike dhe bëjnë apel për ndihmë nga institucionet. Shqetësimi është se tarraca nelt, komplet soleta, pjesa që e shifni ju të dalën, komplet bjen prej lagështinës. Ky pallat është bërë qysh 1980, edhe amortizimi ka ardhur ditë nga ditë, pavarësisht riparimit që kanë bërë familjarët, aja është komplet, bilas një ditë vjet kjo punë, të dalë fëmija prej pallatit këto, fëmija i vogël, kur fati ti i mirë e zoti e ruite, i ra një masiv i madh atje, edhe u shpërda komplet, që shifni këtë vend këto, u mosh me pjesën e solejtës atje nëltë që bjenë. Edhe nëltë atje është komplet që vija e dritares, dhe më thonë duket e shkputja që përbata dhe pjesa dritares këto të shkallat. E njëta gjohë, sepse unë përfaqësojën që ko bo në është të denuncimin Angelinin, ato nuk jetojnë të 30 vjetë këtu se jetojnë Itali, pro ajo mundohet në është të më regullu so herë vjen i tesh ashtë lyu shpia, sepse ishte përfaqët zezë dhe më në komplet. Pro, si tha, është fasoda dhe anejpora, fasoda dhe aluminit që lëviz vibrën, sepse muri oroj cup masive prej siper, si thënë, pjesin pora. Nëso këtu shifet su filmu, pro nëse është për mu regullu, duhet mu regullu, si thënë. Së rrezikohet jeta banorëve, ka edhe fëmijë të vegjël. Si për thash, soleta edhe në pjesën e hymjes është shumë e kolbën. Ka shumë lagështinë edhe në periudhën që bën shi. Një kërkesë që keni për institucionet për marrë. Po nëse mundën me e bë për dhe sa është bë komplet zona qendrës veç i kjo godin komet. Sa është tek veç i kjo e po restoruar, si thonë prej bashkisë so, shteti kush e ka ndorë, si thonë. E njëjta situatë paraqitet edhe në disa pallate të tjera në Shkodër, të cilët për shkak të mos mirëmbajtjes janë kthyer në rrezik për jetën e qytetarëve.